Bridger. None is talking, none of that either. Well, it's done, I don't know. You are my Syrian skin, so step in. Stop. Go on. I'll be big. Bigger. Talk. Bigger. Bunun için çatıştığımı mı kadir? Aslında nasıl bir değil mi? Ne bir daha? Ne yok? Bir de sağa. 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 Bu bezin çok. Samir Bohin var. Fungi ve skenes? Ja, ja, nog dua, nog dua. Fungi ve skenes. Ja, ja, ja. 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 Ja, ja, Ma qohu në zënja e mërë malin? E, përqeshtë, në dhe përqohë. Po, së shumë e mja. Ma së nisi pa thonë shti mërë. E, e, e. Pesa, 3 fishë më keqë kohë mundë si donë, ja? Didi, nisë. Apo nështë ta 4 fishë donë? E, ma se e që në më të fërë kohë, të shumë është, 3. 3, 3, kam mundë. E që të ta shë ma shpet dhe në te? A pëdin? A që shtu kam u konë? Vidim na tužbe s'kjo! Po? Šo? A mu ima pak milon? Munoš? Na ta mu ima me go kretni ter. Bo. Ja, ja, ja! Nesat, štimung, štimung, me štimung ne konon. E koni štimung mes. Ok. Te, ti pregati si pa. E vidi që nuk dhe që ta pishme që të rushe. Herë, të është të shërë. Herë, të komë të shërënumë. E këtë gjotë. Nuk e kena të shërënumë, shtimung, ato do alishtë shkona, po. Po, po. Që? Po, po, frëndarë. E kjo është ka shumëbutë. Hajde, nëse mund të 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 gjemë samë dhe më sëzëzëtë, ma ato mund të thërë shtë këmbëve. Nga së mimë të në shkullë shtë të këmbëve. Nga së mimë duke të të në shkullë shtë të këmbëve. Më shkullë është të këmë, nga s'lim që i ka për ty? Mëse gjatë pa të mund të tojnë këmë e James Halley. Se unë të shkullë a vetëm ti fletë sigur të shkullë a një tufë prej tyre. Unë të shkullë a vetëm dy dhe të më të vetëm. Nuk të shien, nuk të shien fare që nuk i këtë. Dhe pa të kujtese që të ti ti pak për shënetin e tyre, atër pakën dhe t'ja pastoj e zhvillën do njerë. Po pa një mindi jetë shumë se ta në ti ma unë që një dertë. Para, po të mos kisha qenë njëri i mirë, unë James. Unë do t'kisha shkullur. Ta shë këpëdash, mirë, një sojër.
Ta që bërë një nga stoni, vëtës. E bërë një nga zi unë piskom, po, për ty është njësoj. Po, me jo, e shkurë një shërë me pushkët. Po? Me pushkët e bërë një. A po? Po, kujtoha që me gaz, anë i regu, të se të pritë se edikacionën ka aki. Shumë mirë është, hajtë. Po është ma mirë është me përtim ti. Ua, ta... Pa, edhe një sekundë ma vonë. Hajtë, se. A përse se jam unë, e më në shurma. Super! Hajde! Qa po zgërdhijet? Qa po zgërdhijet ta që në qeni në urën ta që? Mos po zgërdhijet, pa mërë! Qa po zgërdhijet? Qa po zgërdhijet? Që në qeni në urën ta që? Stop, stop, stop! Në lasë druar dhe... Mos në lasë druar dhe parë shtaj tjime që të nukë në shëllë plus lima menin dhe ato pa poli me shëllë që në qeni në urën. Qa zëri? Që vëllu me pashku këllë më duse. E mos, ka që bërë, asë të më shumë. Qare mua më kanë thënë që të sërëja fa. Që të kanë dhe? Që kanë thënë sërëja? Së të përgjënjës është më kanë. Përgjënjës është më kanë. Po bra, për të kojë, për kojë atë qifë qërë, dinë ullë në qifë. Së të kemë më kanë. Kryë teksti, talim, Po, ajo pa dojnë muzika shkanë, si ta prina... Po, shtimu nga po thonë, nëse ka metë për shumë, shtimu nga në pasën, po, si të shkanë... Po, qashtu si shqyshu bo, si farë, shqyshu zilë, pa. A, kemi të qartë, a pi spikër? Po, shkanë spikër. Hajtë dhe nëzdi, hajtë dhe nëzdi. Dërmin, dhe më thonë, masi që del Ernesti, janë dëgjove. Masi që del Ernesti, fillon Kur del Adri edhe... Egzona atëre, qashtu për 2-3 sekunda, nëzim. Besnik, njejtë edhe për ty. Kur se të delë në nështë, janë njësë me muzikë kadar-kadar të shkotë nëmë. Kur të bëhë tërë, atër e shkonë volumin. Sa e ki maksimumin me volumin që përshkonë 70-80? Oke, shkotë me qëto 80, se kema punë këtu. Tazje. Hajde, përshkoj. Ai, bom!
kthem. Edhe po një tekst. Po du tekst për një ditë për muzikën. Kemi më kërënu në muzikën për tekstit. Po benoj. Pret. Kampër që ti shuaj. Pa më zitë shpe, a shpe, që në kujtë në vëjshë. Stu pëllonin në bojë mirë. Hajde. Hajde dhe pëllonin. Qik! Ermatë një bojë. Zora! Hajde. Exona! Ja, shumë. Tash! Tash, mëzik! Po presin, po këshyrin pak ta! Ka për të ndyshuar. Qështu, mëzik? A po në mirë lirë? A ti fenomenal e ki, po. Po do që po të e kësi ndryqim në kry. Po, hajt! Aspak. Hai, flick to.